Situata me koronavirusin në Shqipëri ka bërë që kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, të zhduket nga ekranet televizive shqiptare me kronikat e gatshme. Madje qytetare theksojnë se në kohën kur bashkia duhet të jetë pranë, nuk u përgjigjet askush. Do vi prap Erjon Velia këtu. Do bëj ato drekat kur i do qef i bën drekat hajm. Ku se për dis na ndihmon njerineve. Të tubuar pranë qendrës komunitare, komuniteti rom kërkon ndihmë në ushqime në këto ditë karantine. Si gjo nuk na japi këto. I mari kutia, ti hapi për vete. I kemi pa që i fusin a për qate që në shpi. Qasha qate shë. Nuk mungojnë as akuzat se në fushat dhe shfaqje televizive u kanë kërkuar të jenë në gatishmëri. Ku vinë Erjon Velia, kërkon vim, neve vishemi se nuk na don pisë Erjon Velia këtu. Megjithatë, punonjësja e qendrës komunitare ka deklaruar se shpërndarja e ndihmave vazhdon normalisht.